Mirëmëngjesi, mirë kthyer në studio. Na është bashkuar Ada Miri. Na është bashkuar dhe Aleandra Miri, por Aleandra ne kemi në studio, nuk pranon të futet në studio, domethënë është pse normal, le të bëj disa shëtitje edhe kështu domethënë. Po, ta bëjmë mendja mbase. Përse jemi mbledhur? Jemi mbledhur në fakt për shkak të mbesës. Po pra, që nuk vjen në studio. Që nuk vjen në studio. Një video virale kolege përpara sa kohë, Ada? 2 vite. 2 viteve. Pagëzimi i të voglës Aleandra. Ku bë pagëzimi? Në Kurbin. Po. O, po, i paska ka pshu gishtin Dom Gjergjit në duke. Po, pra. Dom Gjergjit? Nuk e që në Dom Gjergjit. U pagëzua? I ka pshu gishtin? Shumë. Nuk e disa shumë. E kemi si moment, po që videoja u bë virale për te Shqipërisë. Normale. U bë shumë virale. Mbi 55 milion klikime, 55 milion. O, Zotë. Këtu të ne të qa nuk bëjmë për 50k. Jo për 50 milion. Do të shohim pak videon dhe rikthehemi në studio ta komentojmë pak. Në mbretërinë e mrekullueshme të dritës sakte, po të lutemi me përkujtëri, qliroj këtë foshnjë nga gjolla me fatë të rrjetshme, në tempë të madrisatë, që shpiti shajtën kullet të banesën e vetë, në për Krishtin, Zotin tonë. A? I këshin dalë kicat? Tu i dalë ishi. Me siguri, me siguri. Besojt këtë bërë dëmë, apo jo? Jo, asit dëmë. Jo, asit bëni gjo. Jo, asit dëmë, thjesht prifti kur hapë gojën të shetë. Ada, e vogla është mbesa jote, pra. Është vajzë e kushëriri tëndë, por që ty të thot halë. Po, e bëjmë me zorë, se da lesë në folë. Ako ma si fletë. U hodë videoja? Si ndozi që u bë kaj shumë virale? E pristit ju që të merte kaj shumë shikueshmëri? Jo, absolutisht jo, ishte një... Apo e fut vrapak. Ishte një video. Ate e fut edhe i gjiro. Ska problem, nuk ka problem, vazhdojmë fjasin. Basmi, më pushtet më ndja. Kape, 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 gotë. Alea? Alea, hajde. Hajde. Pëllere me gotë, është punga e ka jetë në vetë. Hajde të gjagje, se kam 10 gjishta. O, videoja, u bë virale? U bë virale, ishte një moment që në even apëlqev si familjar. Ishte një moment që na e kina mojtë si kujtim. Në thjeshtë të nëzora video nga që mund pëlqev. Pa. Por nuk e pritë asë i herë që video kite më mojtë. Njetë shumë klikime, ose njerëzi që kishë më reagua, thjeshtë nëllë e pa pritër. Po, pra, ndodhë, pa ishte shumë fanit, dhe mënë, sepse ne kemi pa loj video, dhe mënë, për shumull, janë video të priftrinve që në ceremoni martese, dhe mënë, për shumull është një prift që thotë për punë e vena, se keni gjua, për jo, pa, që kusht nuk piver nuk do shkoj në parajs, ka dhe nga këto video? As temët nuk shkojnë parajs, se këshu gjera, dhe mënë, por, është në kuadër të gjithë saj atmosferë, dhe më sepse është, gjdo gjë është e si qërë, dhe më. Po, dhe pjesa ma qudiqme ka kënë, se të gjithë njërësit kanë kënë, të i po, këta me shpinë, se këta kanë kënë në fakt me shpinë. Dhe më thonë, kërkush se ka po atë moment. Vetëm unë që isha aty për para të i filmua. A, ti ishe duke filmua? Unë isha të filmua. A, ti ishe fotografia radhës, në kupto. Dhe e shpërndave. E shpërndave. Dhe kur fëllëm bash, më the që ke patur komente për te Shqipërisë, nga Brazili, Azia, Amerika Latine. Komentet ishin që si mundet që Shqipëria kishte e kisha. Po, njerëzit ishin habit që ne si popu kishim edhe katolik, edhe që kishim kisha, të gjithë më ndoshin se Shqipëria ishte një vend vetëm ku ka musliman. Dhe me një atë video u shpërndale fakti që mësun edhe i fije nga... është interesante, ja se si rastësia, pra, si jelë një loj divulgimi të gjendjes, shisa e buku që është. Kafshoje, kafshoje kamerë se kemi tjetër. Alea... Mun po pëlqe për vdekje, gjitha kjo historitë. Dhe komentit pasaj kanë qënë nga më të ndryshmet. Po, ka kenë lë, kam pytur shumë ku ashtë nëllë. Dhe gjoja ma, që më kapë të mu me qështë ishte bashkë në fshatin tonë. Edhe aty... Cili fshat? Në Adriatik. Adriatik? Adriatik. Qa e emri? Kira e parë që... Po pra ne kina orë këtu me shpërdo. Po pikërisht pra, në mësoni një gjë. Fshat Adriatik, ku ndodhet në shdretim? Buz Adriatiku, sa ka lo patokun? Po. Aty? Në shë? Dhe... Në dikja. Dhe ka fshat bregdetar. Po. Po, më faljë të dutëm, si dhe vinin emri, dhe vinin korap. Shiko, jo, ideja është kjo që me thënë drejten, unë kam pak frikë
këtë është e ime personale, të dalë këtej, sepse në lajmin e dëgjojmë vetëm gjërat këqija për atë zonë ande. Jo, ka kështu, ka kështu, duke të luqim nga trafiku, e cënë keqë, makina. E ka halën të kë makina dhe thot njëri që është nga Elbasani. Ata të Elbasani, disa mirë japin makinës, apë, nuk e ke i denë. Kratë djathë mësi në Anglirë. Nuk janë a këmirë sa ta të rikut, për shumë, njofë kam i shokun, Faksana. Lerata. Në kohën e krabës, kur ishi në kohën e këtësat e krabë, ka arë për 18 minuta Tiranë e Elbasan. Ka të rekord. Po në Kurbin shkon edhe më shpejt, okej? Në kush pujmë më këtë pak trafik, po që shkon mirë. Po dëshmarë se në Patok ka peshk fantastik. Në Patok kam qenë. A, pra, pas ka orë ka zonat duhe. Më ka qenë, rëzi ka qenë dhe në Adriatike se ka ditë. Edhe kjo më tjetë. Ada Flit Bukur, the ka peshk fantastik dhe shikoj pak një theks të gjuhës frënge. Ti nuk jeton këtu? Jo, jetoj në Belgjikë. Ti? Po, jetoj në Belgjikë, kam shku 4 vjeqë. Po, në fakt, jetoj në Zoom Flamane, ku folit holandisht. O, sa mirë. Po, flas holandisht, por punoj në Bruxelles, ku flitit frëngjisht. Atër kena dhe pjesë vogël në Belgjikë, ku flitit gjermanisht. Të më thëmë, tani ti di frëngjisht. Frëngjisht mesatarë, sa më morë vesh. Frëngjisht. Edhe më shumë... Flamandisht. Flamandisht. Holandisht, po. Holandishtën, anglisht duhet dishtë. Anglisht, po. Po. Edhe shqipë më në hëna i flamë. Edhe patokisht. Kështë shumë mirë, Gjosh. Po, po këshu, në italisht duhet a keshë. Ja, ja. Ja. Si kapim ata. Kapim. Shumë interesant. Dhe, më thej që këshkuar 4 vjeqë, a? Po, 4 vjeqë. Me familjen të ndë besoj, me prindrit, nërkohë këtu, qëfar punët bënë në prindrit? Babi mekanik, në faka kemë sus në Shqipëri, po të kryshkullën në Tiran, pra atjerë plasi problemet të Shqipërisë në 97. 97, po. Edhe atjerë, si shumë njerëzit të largumë. Të largumë, po, shumë mirë. Dhe drejt për drejt në Bruxelles? Ina ofër Bruxellit. Do me thënë Belgjikë, pas stacion tjetër. 20 km nga Bruxelli, po, thjesht në Belgjikë, në nejtë në Belgjikë dhe në ka shku jetë në Belgjikë. Të kujtojtë kur ke shkuar në fillim fare si ishte për të shkojë nga Shqipëria, malësit madhe, ti je lindur në Kurbin apo nga Malësia? Kam lindë në Kurbin, po si mami, si babi e ka në priorëtin nga Malësia mollë. Edhe më nëhë nëmi mojë traditat e Malësisë, shdo herë se e mojë me krenari. Po, shumë mirë. Edhe unë aty e një zemër ma fërsëso në Kurbin, nuk e di pëse, po shdo herë. Vetë malësinë për mene, po. Tashi, babi punon bodyguard part-time për ty, apo? A? Se po shofë ca materiale, nuk është se... Babi, diri 25 vjeqë bodyguard ka punon. Ashtu, e? Pas ka lënë. Po. Babi ja rritë të manë, në ka rritë me traditat shqiptorë, me të mbrojtë, me pas kujdes, kuptoj edhe për ditën e sotit, i farë drejte. Pa, pa. Se ashtë pak e vështirë për mirit fëmitë sotë. Të di se si është bota, si në atë ujtës për pora. Belgjika më duket vënd i sigur, nuk pësoj se dhe është një vënd që duhet ka i të shumë brojtje. Jo, po ka shumë shqiptarë, e ka umi që i sigurin. Jo, po jo, aty ishte velipoj aty. Ishte velipoj. Ha, të karuajtur nga shqiptarë të Shqipërisë. Në Belgjik, profesion një ujtë cili është? Unë jam susa. Një mësuse filore? Po. Jam susë. Në Belgjik? Po, në Belgjik, po. Mrekulli. Në fakt, është një profesion koleg që i shkon për shtatë shumë, se duket ka që e qetë, ka që e ëmbël, dhe nuk të shonë asti profesion tjetër, për vetë se mësojnë se filore. Nga shumë falinderit. Kujtë ditje, unë kujtova se profesionin ishte... Modele? E. Edhe unë, kërë kam parë për herë të parë. Ja, me që modele. Mërna me kalamaj. Susë model. Mërna me kalamaj. Me gjithë në shkollat filore në Belgjikë duhet jenë pak më ndryshet se këto tonat. Shofë që edhe bankat janë shu si kur si janë. Kena pak lollën, aty ku përnojën. Por, më vjen pak e që të më kur një jetë në teme s'kam kena në shkollë në Shqipëri. Edhe nuk e di se si është. Si janë. Po, edhe më vjen shumë keq se s'kam kena si herë në shkollë këtu. Po, mija, je pushim, shko duke me në i shkollë, duke. Pushim. Gardë dhe pushim. I në largun nga fëmitë. E, kupto. Dhe, për sa kohë është punon? 3 vjetë, po, 3. 3 vjetë. Të duke një profesion i vështirë, me nështë kështë zhjë Diri sa në Belgjik, janë tri gjuhë, atyre dhe gjuha që flasin në shpi t'yne, dhe më thonë, 3-4 gjuhë i kanë fëmit, edhe ka një farë mungesit për me kapë gjuhën sa ma shpejt. Edhe atyre kultura tjera, edukata tjera, luj fjerol. E vështirë duket. Ja, vështirë, po duhet jetë shumë e kënshme. Mi shqiptarë ke, në zënës nga Shqipërinë? Jo, asiherë. Nuk ke. Do dojet kishe, po.
Po, dëshirë po, kamera kemi thonë ulomore. Po ti e gocere, domethënë edhe me siguri do të ndodhë që të kesh jo një, po disa shqiptarë dhe do të thuash disa herë ulomore. Shpresoj, po ku punojnë janë vetëm arab, vetëm arab, shumë fëmijë arab. Do t'i mësojmë shqip atyre. Ti tani kshu je fejume, martume? Jam feju. O, sa mirë. Dole, e pak se e kisha të unazën hyllë të bukur. Ta të mpoj fejume e din. Êshtë futbolist? Futbolist. Futbolist, apo jo? Po. I një njohur para 10 vitesh, në momentin që mame jot humbi shpresat që Ada nuk do të gjej kur burë, Ada gjeti burë. Ti kje kësi mesaj për mamin tatën. Po, prapë. Do kalim pas pak të kërkesa që ka pas mami. Po me të fejuarin të si e një orë këtu, apo? Jo, në Belgjik. Belgjik. Jena po para 10 vite. Mas 2-3 vite më patë pytë për me dollë, nuk pranova. Si qdo vojë shqiptarë, jena me në mojën. Kalun vitet, kalun vitet, u bashku me ashtu. Pas e dollë ti? Dollë. Në profesion thamë që ishte futbolist, kaluajtu me Flamurtarin, Skënderbeun. Kush futbolist i erës? Si quhet futbolli? Donjet Shkodra. E pra më pa më thua. Donjet Shkodra. Vash futbollist i njohur. Sa vetëm dekada. Po, bravo. Po, kalon në Shqipëri. Donjet edhe nga emri dhe nga mbiemri i bëhet tjetër nga Shkodra. Kosovar me origjinë prej Malcisë. Po, bravo, po. Po, paktën. Po, ai jeton në Belgjik. Po, në Belgjik, po. Në të njëjtin vend ku jeton dhe ti apo është? Jo, jena i Jorlerk. Luan futboll besoj? Akoma? Po, po. Me? Në Belgjik. Në Belgjik. Po, janë vitit e funit, para pensionit. Me skuadrës e di emrin, apo? Pa, po, që në këtë një lë mutë që këtë. Jo, do tjetë në i ligë. Që kamë Manchester. Jo, ligë e parë. Do tjetë me ligë në dytë, me siguri. Po, janë vitit e funit. Po, pra, po. Po e për cilëm atje. Po e për cilëm. Me siguri do bëhet mësus në të njëtë shkollë, po mësus fizikulturë. I edukimit fizik, dhe me siguri. Ka ndërmend të vazhdoj një karrierë që ka lidhe me futbolin, apo do të bëjt diçka tjetër? Po, ka dëshirë për më futë së... Treningut? Trenjer. Trenjer, okej. Po, s'po flasim para kohët? Jo, jo. Dëshira. Po, kurioze jam, disi si është të jesh gruaja një futbolisti. Besoj, nuk është se keni patu shumë kohë takojnë i bashkë, do këtë pasu ndeshje. Si kanë qënë në takime në fillim? Na duhet kjo teorik të ditë. Kemi eksperiencat, përëndajmë. Jo, me thënë drejtën, ka bërë gjdo aleja futbolirë. Aleja, të pun ka, që pun ke? Jo, është mundu gjdo herë për me më pa, ka ardhër gjdo herë, ka kushtu shumë ko, edhe, jo. Po, kur jeni bashkë, shifë një filma apo ndeshje? Jo, në ishe lësë në ka taku. Në ishe të shikën me babin tim. Ta du me soje ke ndje kur ka patë ndeshje. Alo. A, da. Po që pun kema? Po do të një qik tifo. Jo, edhe po ndodhi ajo që ne mendojmë, do ikim të ndjekim dajat, ti rishmi. Ndeshe ti ndjekim ne. Shumë mirë. Këshu është mamit. Ada ndodhë kjo gjëja tjetë, që është do video që postonë, vën virale shpej. Për mami do e pysysh? Po pra të kë mami do e dilja. Mami thoshtë e dikur që kur të mërtojt Ada, do shpërndan të shampaj një gjithë lagjen. Ndodhi gjëja, fejua, iku me një shishe shampajnë ku. E kuptoj laqa pasaj që pas ka ndodhur, ajo që pritej. Ku shkoj mami? Mami shkoj të kujshia që i gena shqiptor, i ka rozilis edhe doli me shampajnë. E kimi videon. Mami që i ka tipi modh fare dhe më dhe. E mami. O mos ja u qofra ton ko ishin dhe ka ishishe. Shampon, Jakova, festënje, edhe ju, me gëzimin tem. Gjulli Rova, më në fronë. Dë slasheve, dë flesinave. Opse mami e kishte problem të, ha? Mami ishte të marrë arkitektin si me mi dollumët, mi ndryshu krejt, me nëzirë një orë, me nëzirë tjetë. Edhe u feju motra para me. U feju, jo. Po se feju e ti? Sa fëmijën jo? Tri. Tri, po njëri du tjetë qunë? Ja. Jo, tre motra. Tre motra. E, pa mirë, pa ndaj. Tre motra. Pas ka halët mdoj, e ka? Pa, i kalon e halët aso. U që për ju e para, besoj motra e mesme. Po, motra e mesme. E keni të rejmë të një që du të martohet vëllimish motra e madhe, pas taj motra tjetër, pas taj e fundit. Po, të rejmë jashtë të shqiptar gjdo herë ashtu, po. Nuk në olë, jela, u gëzova për të. Erdi. Shiku shërdi. Jam vushëm mëndje. Kolekti i këtë ndaluar të pjusë është fëmijët.
Atëherë po të pyes ty, çfarë do bësh kur të rritesh? Ti çfarë do bësh kur të rritesh koleg, se s'ma s'mi përgjigjur asgjë. Ada, mami ju ka bërë dhe një dhuratë. Pas 16 viteve ju sulli në jetë motrën tuaj të vogël. Si e pritë? 16 vjet. 16 vite. Domethënë bodyguardi pas kapinat. Vazhdon. Edhe e qartë. 16 vjet, po ka shpresë për fëmijë tjerë? Jo, jo, jo. Kena na rolën të shë shkolla. E gini ju. Sa është motra vogël? Motra vogël i ban të shë 12. 12. A, mirë. Po si ndjesht, kështë një motrë ka shë të vogël. Besoj, do jetë njësu për djallë, por që rrugës do li vajzë. Do li vajzë. Shiko, ti du t'ishtë një gjithë të gjithë fëmijët njësën për djallë, fillim. Jo, se besoj. Kur Shqipërit paktën. Se besoj. Lërë ja to. Veçanërish kur burrat janë futbolistë. Ose bodyguard. Okej. Si quhet motra, duke që keni marrëdhënie shumë të veçantë, kaq të bukur bashkë. Motra vogël e ka Liliana. Liliana. Paç me jetë. Të mbuja. Kjo që ka i familje jashtë zakonisht e bukur. Kjo ka shumë rëndësi. Me mbes, me motra, me gjitha, dhe që e fantastike. Aq më tepër që tani familja do zgjerohet, sepse futbolistët takojnë herët, bëjnë punët herët, dhe më dhënë e këshu me ra. Vedem se ka një gjë pasaj se kur të bëni eventualisht dhe uroj, shpresoj që ose dëshironi bebin tuaj, ku do gjeni prift për ta pakëzuar se? Prift? Se, me thënë, si mërë njëri për sipër. I duan gjishtat. Unë mendoj që kjo mund jetë realizushme, sepse njof unë njërin në rëshen. Njëf është i gjatë. është i gjatë. Me pak mjekë. Po, ma di është një shkallë më lartë se një prift. Po, është i peshkë. I peshkë. Shokë në gusht i kolegut. Edhe i kolegut, do më të një jemi rrëtë. E kemi gjetur. Po, pra, po. Të kote fundit më ka bërë për shtype, sepse me kë flasë që vjen nga Belgjika, po vëndet rreth, duan të këthejen në Shqipëri. Nuk e di pse është kjo dëshire e pa shpjegueshme, por të dëshirë kanë dhe për një rrëtush. Po funksionën. Mosu u to, okej. Edhe për që të tuada... Edhe njerë që duham të temi gjëtë mirë dhe me majhë servizmës të. Po, po, po. Si janë planet për të ardhmen? Duham të këthejnë këtu, sepse ju këtu keni dhe gjyshri, dhe ju vini shpesh herë për t'i vizituar. Dhe duhet të thënë që dhe gjyshrit janë po kaq të poshtër në tonë, dhe asa që ka prindrit. Që kemi video dhe për ta? Kemi video dhe mirë. Kemi familjo. Janë fantastik, janë fantastik. Kemi video. Atere që i gëni. Me i sokoll 2 metrash. Me i sokoll. Qa 2 metrash do t'i janë që një vogël t'i nuk jë. Po shkon pra. E vogël, a e gjatë. Se kështu dy shkurta biqa nuk shkon bëshk. Po t'i tash kam kërkesa, po. S'ka dalë fatja lo. S'm ka dalë lo. Pas, nona. Iqe e dre, iqe. Njën, ku e këshu? Uj, që pa. Ku më bërë e të unë? Ta gjithë, e? Shërë ke kam dollë si ty. Uff. E kanë që fa gjerë? S'kemi më gjithë njësër mo. He? S'kemi më gjithë njësër mo. Lu ishe e futë kërë në tje. Që, po shë zemë e natën për është në nua. Për të në të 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 Hajde këta shmakte! Hajde, kur duhë qoj? Tim qove? A ke fje? A, kam fjet. He? Kam fjet mirë. Shë që e zonë? Atere, unë mendoj që ju mund bëni një Miris Family, në një reality, dhe më sepse... Tre breza. Po pra, dhe që kanë gjithë për televizion. Po, po, po. Ja pas kemi futë kotën, aty të shpja ime vetëm unë dalë, dhe unë aksidentalisht. Po të ty? Edhe të kunë, unë dalë. Edhe ti aksidentalisht? Komplet. Komplet, dhe më. Po duke shimë bukur shumë, ma. Shumë bukur. Kanë të gjithë sens të papar
humori dhe duke si kur kamerën e duan shumë. Ndërko ju planet si i keni? Do kryoni familjen tua e këtu, apo me ndoni të rinjë dhe për ca vit andej? Po e nisëm i hrën Belgjikë, nga që i në rritë aty. Edhe pa vazhdojmë Belgjikë, se këshu fillon. Po e nisët pasaj. Jo, besoj se Shqipëria ka ecur përpara. Po, po. Ka ecur shumë përpara. Ka i gjë që nuk e gjen dot në Belgjikë, krahasim me Shqipërinë. Falë edhe punës qeverisë, tu del dielli më shpesh. Eksakt. Qeveria e ka fajn? Po, normal. Jo, qeveria na e ka mundësuar. Por, ne kemi 300 ditë me diell në vit. Po, pra. Po, ndërkohë, prindrit e tu duket sikur syrin e kanë për të ardhur këtej. Po. Mami e babi kanë dëshirë më kthyn në Shqipëri. E kuptoj se këtu kanë lindë, janë rrit i pjesë këtu, pastaj kanë ardhur, kanë shkuar në Belgjikë për ne. Detyrën e ty në e kanë kryer gati se sekret. Po, e tani duan më kthy. Kanë dëshirë më kthy, po. Edhe i kuptoj plotësisht, ashtu i kanë edhe na dëshirën si unë si motra, por ashtu edhe pak e vështirë kur jetoj kur i rritur jashtë, edhe kthehesh në Shqipëri nga çfarë? Megjithëse për ty nuk është ajo vështirë se ti edhe gjuhën, edhe traditën, edhe sjelljet i ke ruajtur me këto ardhjet e tua me ndërveprimin me njerëz prapë. Do njëti kanë përshtypjen që i ka rritur. Po, po. Po, domethënë me siguri flet një shqipe shumë të mirë. Mendojeni mirë, por në momentin që ti e provon një herë atë, gjithë jetën do mbesni kështu. Nëse jeni atje, do doni të ishit këtu, po vini këtu. Po, fatalist më burr. Jo, nuk është fatalist, është fati e emigrantit, është fati e emigrantit. Po motra e vogël i pëlqen të vi shpesh këtej? Po i pëlqen edhe asaj. I pëlqen. Nga që kemi një qetësi këtu kur vim. Ashtu ë. Momentin që zbret avioni e njim zemrën në venin ku duhet. Po, pra. Nëse ku shkoj me Belgjikë, edhe pse i në rritë aty, nuk ka veni jonë. Mujna mi bo 30-40 vjetë anina, po prapë nuk ka veni jonë. Nuk është. Kuptohet, për dhe i Belgjve vetë nuk është mama, se me, po të shkosh në Bruxelles, gjenë i Belgjë në Bruxelles? Shumë, janë trallë shumë, dhe më thëmë, janë kalimtarë, ose kanë artë për letra. Takova i Belgjë në Bruxelles. Në Bruxelles. Bëm dy orë më abetë, zdi në asë i lafër i gjeshtë. Po, pra, dhe së orientojë do, të orë e Falemderit shumë. E shkruam shumë pavarësisht se atë kryesore në fillim ishte gjithë në studio ishte, po që ishte fare në rregull, edhe mbi gjitha nuk la shenjë të keqe, domë hyri doli, bëri atë që duhet bërë faktikisht domë. Patjetër. Ata të falenderojmë dhe vazhdo të postosh se ke content shumë të bukur. Shumë faleminderit. Edhe mendoj këtë punë modeles. Po, jo më çamoj. Po mendoj. S'nalim burrat ashtu. Pas pak do të kemi Ardita Bufajn dhe Giovanna Markun për një koncert që do vendosen në teatrin e operës dhe baletit. Është shumë afër, nesër. Nesër për nesër.